Дрыша. Я пропустил чизе, а курицуем кто на Дрыше, топ Албания радио. Suna de ndryshe, si jemi ndryshe komplet nga gjithë sunat e tjerë. Gjithë e kanë këshu, ne e kemi këshu. Drejtimin përsa e përket në njërës e si bëjmë emisionin. Ratatatata, spektakel. Ka vetëm spektakel i Dashur Sacano. Përshëndesim gjithë gjurësit këtë që ndodhen. Super deshën sot me. Dhe me tifozat i kashis. Tifozat i kashis që Valvidi Flamurin. Valvidi Flamurin. Ai ka saroni, mos saroni, si vetëm emision në gjithë arenën mediatike shqiptare që nuk ka nevojë për Viagra, ky emision. As pak. Sa rri gjithkohës. Sepse ai rrin cung. Nga fillimi deri ne jemi të ngrit gjithkohës nga entuziazmi, po sidomos atë që kemi përballë me ata xhamit. Vin Xhixo. Vini, bëjë vetëm vini. Po sigurisht edhe gjithë pjesën tjetër që mundohen ta bëjnë këtë emision sa më atraktiv, duke nxjerrë në YouTube. Kemi Alisin atje. Kemi ato gocat ande poshtë, kemi Eri, iku boli më iku. Ai ku atë këtu që ka. Ai sa po la punën, po tazi nuk i këndon sepse kemi dhe kameraman, sigurisht kemi Edgarin këtu. Edgari është atë gjithmonë. Karafili. Oh, Edgar Bajoni. Po ky kush është ky? Kadriu, kush Karafili Edgar dhe ndrohet gjithmonë me Pse ndron këtë? Pse bën apelin këtyre kameramanëve? Dy kanë qenë. Dy njoft. Tre më kanë qenë. Tre më kanë qenë. Atëherë çuna për t'ju përshëndetur në këtë emision ndryshe si gjithmonë, me një përshëndetje ndryshe, sepse edhe për t'ju dhënë një mesazh jo vetëm juve, por gjithë shqiptarëve. Përshëndetje që koha e do me sigur. Jo, prit. Jo, që koha është shumë e rëndësishme. S'ka rëndësi shumë apo pak, por aq sa duhet është e mjaftueshme. Vetëm 5 minuta. Jo. Shumë, lëpso ma dëshirën, të jesh me e gjigandi. Ate e për gjithë ju që vdisni për zërin tonë, se këshu nuk kanë gjuar, sa këshu që ne kemi shumë qef, i keni zëra shumë bukur ju të ndryshës, ta këshu në tha. Vërtet. Ishte edhe ishin çuna këta, e kupton? Edhe gocat patjetër, po çuna, ishte edhe çuna. Kur të respektojnë çumën atë shumë. Imagjino se të respektojnë gocat. Kështu që për gjithë ata që na pëlqejnë zërin ne, letrin 2 orë me ne, po sidomos të gjithë trafikantët që janë sot për makina. Patjetër. Dhe ata që shoqërojnë trafikantët, sepse kanë pasagjerë. Trafikantët janë ato që janë trafik, as mos ke kuptuar. Dhe ata që ndalojnë trafikantët, policia. Kështu që do jemi 2 orë rresht me ju, por një gjë veçanë që ndodhi sot është ish banorja e Big Brother, Jude Iliriani, një zonjë vërtet, që do jetë sot me ne në orën 19, dhe ajo është një zonjë nga ato që nuk e ka problem fare, s'ka asnjë lloj kompleksi. Flet lirshëm. Se zakonisht njerëzit do të çapitë të mbësh kështu, ajo tha, bëni ç'të doni me mua. Sigurisht nuk do ta zhveshim, pas kemi lajme, pas kemi lajme sepse një nuk do abuzojmë. Nuk do abuzojmë patjetër. Ja, jo, se do të abuzojmë. Mirë, duhet të themi që sot janë 7-ta e datës 1 prill, ëh, ta kemi qartë. Sot janë 7-ta? 7 sot janë 7-ta. Pra sot nuk do gënjesh, por thjesht do bësh një match të. Eriola do bëj hallë, edhe do zihen apo iku i Linsa iku doli. Harrova që doli. Ëh, mbi hallë. La Gongu, po gjithsesi do ndjejmë një këngë të shkurtër, sepse kështu tha vini, një këngë shkurtër tha se nuk kurse m'pëlqen shumë si këngë, po i pëlqen shumë të tjerëve tha. Për ne me fjalë. Kështu që pas këngës, pa publicitet, e kthemi si çeke pasaj e disi çeke sot apo. Ja, ke përgatitur sot zebra. Je përgatitur? Je përgatitur? Patjetër. Atëri, vësi janë gati për tre sigla. Tre sigla. Dos sigla. Dos sigla. Putet tela, zemrës, nuk e di, po besoj që gjithata që kanë qenë për makina janë kënaqur me të këngë, atë janë shumë e bukur. Është fantastik. Kjo është një këngë për gjithë dashurorët që kanë kënaqur. Të lutem Zot, mes më merr gjërat që kam. Është ka një simbolik fantastike si këngë. I lutet Zotit, domethënë. Domethënë na le kështu si çemi, mos më merr këto që kam. Është një shpreh, është një shpreh e Kosovës e përdor shumë. O Zot, na le kështu siç jemi, s'ka nevojë për më mirë me fjalë, po më keq jo. Jemi mirë siç jemi. Siç jemi, se s'ka një kështu një gjë të tillë. Në fakt e kënga ishte për të sapo të dashuruarit që sapo janë ndarë, në fakt. Sapo janë ndarë. Jo, s'ke lidhje. Jo, je shumë abuzues, je shumë abuzues me artin dhe e keq përdor si një si puna ti që ti vjersh. Më gjithmonë e përmend këtë unë që që tha hyri pa dal mirë. Hyri pa dalë mirë. Jo, doli pa hyrë akoma. Ka qenë dhe një në Lazarat, ja ta. Si atëherë. Lajm Lazarat, nuk hynin policia atëherë fare, eh? Normal. Edhe doli një lajm. Hyri dhe doli nga fshati Lazarat. Ai vetëm kishte rikë dal. Si atëherë ja rritet policia. Si atëherë kur humbën Virgjerin, erdhi pa. Dolëm pa hyrë mirë. Dolëm pa hyrë mirë. Jo, Lazarati më shpejt, më shpejt bëm telefonatën, më shpejt bëm telefonatën që hey!
mbaron put. Jo, Lazarat ka qenë lajm atëherë kur policia thoshte lajm, hera parë policia arrin të shikojë me dylbi fushat e Lazaratit. Me dylbi. Me dylbi. Që lajm, që lajm. Arrin çoi nga pak, pas ishte dron atë. Ishte thjellët atë ditë. Rastisi kthjellët moti. Kishte dron. Ta shikojë me dylbi dhe ishte. Si bën Lazarati, po çu bën Lazarati, ëh? Vetëm të ndafila. Vetëm të ndafila tash, nuk ka asgjë tjetër. Dikur s'lejon si qeshi njerëz të lumtur. Kot vati ditë me rrunt tash gjithë. Lazarati si u ka dandis. Dikur njerëzit i nxir s'kishin shans me kalu aty, tash i kapin për bluze. Po hajdure kaloi çik Lazarati. Jo, po kishin një nga ika Lazarati tak drejt horëzit. Po sa lek ka ky? Shisa kuza bim ka ky. Gjithsesi, tani Vizian jemi në momentin e shumë pritur të letrave nga populli. I dashur, çfarë kemi, letër apo dos letros? Dos letros. Dos letros. Dos letros, dos letros. Spanjisht na pëlqen pak. Oh, González. Vámonos. Hermanos. Sí, vámonos. Hermanos. A todos. Hermanos. Hermanos. Todos juntos. Todos juntos. Para Adi Poyana. Atëre të bëjmë siglën gati. Letra nga populli. Interpreton i madhi Adi Poyana. Po Stefan Deti kush do të prezantojmë. Fix, duhet fillosh direkt pas siglet, pa pas siglet. Ne jemi qytetëruar ato. Kur e ke gjithë të siglën ti Vision? Çem fillim? Çem fillim? Çe kur na morën punë. Çu na sot? E mytëm, e mytëm. Vinin duke montu siglat tona. Çu fillim? Çu na? Hajt. Çu na? Kemi dy letra populli interesante që ne sjellin si për koincidencë dy shofera. Do i lexosh të dyja ti? Vetë vetë. Njëra pas tjetrës. Domethënë nuk do sigël për dytën. Jo, duhet sigël. Duhet sigël për dytën. Pra, të themi letra e dytë nga populli, do them patjetër. S'është patjetër. Atëherë, po dy shofera tek e tek, ha? Tek e tek. Po për koincidencë, nuk e di. Për koincidencë janë dy shofera. Lexojmë letrën e parë. Shoferi i parë. Shoferi i parë. Mirëmbrëma çuna. Mirëmbrëma, mirëmbrëma me lale. Driver, mirëmbrëma driver. Mirëmbrëma shofer. Oj, zoti se na keni kënaqë të martë për të martë ju martë mira me këtë emision thotë. Martë e mira dhe ty që në gjënë të emision. Martë rruga marë i shala. Ju morshat ligat. Atë morshat ligat. Ligat dhe ne. Quem Reshit Krasta nga Gjiro Kastra. Reshit Krasta nga Gjiro Kastra. Shumë kiron që e kë Gjiro Kastrit. Kupra? Që di? Nuk e di ku e kam qërë. Ka që? Jo, jo. Dhe jam shë... Pra ishe kësi e kështë emrin për Reshit Krasta. Dhe jam shofer kamionqine dhe vetëm ju dëgjoj. Faleminderit shumë. Që kam punë gjithkohës pra, martën darkë. Nga e hëna deri dielën, përveç martës nuk gjën gjë tjetër. Pret që të fillojmë ne. Dhe sa për kuriozitet, që ta dini ju, aq shumë ju dëgjoj sa që e kam mbush si kabinën ashtu dhe kamionin me bokse që dëgjohet në kupë qiell të emisionit juaj. Wow! Na biti. Holy shit. Na si se emri këtu? Reshit Krasta. Zoti Krasta. Çka ke Andi Krasta? O shito! O resho! Ose qënë anglikot. Respekte. Po? Nga që jam timon, thotë, zdeshe mu zjatë shumë këtë letër. Po, e ka e pas e shu duke... E ka shku qine i zetë, po? Po, ka shku qine i bukur duke të... Po, shkrim doktorë, jo, për të jetë. Si e letë zondije. Por, desha me ju pytë për i gjo shumë të rëndësishme për mu dhe për zanotin që kom, thotë. Pa tjetër, pa tjetër, shito. Ore, desha me ju kërku i nërë, thotë. Holy shit. Si mund gjohet emisioni juaj në gjuhët pakistanisht dhe sirianqe, thotë, sa shtu është i mua betë. Edhe ka shkelë syri, në? E kuptoni vetë. Shiko. Të gjohet emisioni tëmë pakistanisht dhe sirianqe. Atere, merë, si që është. E merë TV Translate. Jo, jo, e zbardh, që kemi thënë dhe që në Google. Jo, pa kemi një version të ndryshës në këto dy gjuhë. Se kemi përkësyrë. E kemi përkësyrë? Po. E kemi ne. A të të japim? Po, jepje. Më në në lekon tjaret, pas në të smash. Tjaret të smash, hadis të hakir, rejës l'Asad. Në, në, smatu. Veri, smatu. Smatu, në. Që smatu? Smatu, më në këtë anë më përsa. Më në në bashkar l'Asad. Më në të sëdë e bashkar. Në, më përsaddu. Po kë bëzë në holi, amun. Shumë të minë kërë hëtë me të sëdu lë rëjës lësë. Sharif. Ha, sëdë. Hafiz ala hudu. Anë më hafiz ala hudu. Hafiz ala hudu. Lë gëtë alë hudu. Lë aib alëk, ndë këtë ulë aib. Lëk aib alëk. Lë aib alëk, ndë këtë ulë aib. Lë aib alëk, tullë me të sëdu. Aib alëk, më të sëdu. Dhinë këtë në shumë? Inte wehet këzëru në anë në këtë sëdu. Më falë që të kemi pak mëshirë për dëgjuesit e Top Albania Radio, sepse mund të
dëgjojnë këtë gjë dhe nuk e kuptojnë, madje janë gati me ndru stacionin se thon na ka kalu frekuenca në Azi. Jo, tani është puna e Rashidit. E kupton këtë gjë dëgjoj apo jo? Po jo, pse e di ku është muhabeti. A monsot se mqeshin pasagjerët kot aty mrapa. E kuptoni vetë ju ça? Çe ka kështu? A monsu të ketë kujdes. Të ketë si kujdes me rrugën. E të mërë pashka si janë në kire ime. Po, më falë, me që jemi këshu se do kalon janë dy shok kufirin. Sa budan që po ado, po ado. Andi, Amon se më qeshin pasagjerët kod aty mrapa. Sa më shumë i mu që qesh, qeshin dhe ato thot. Po ado, për kuriositet, sa lek merë për person këtë kalon janë dy shok? Dy shokë? Dy shokë. Dëgjoj, po mi zgjidhje mirë kjo. Tani hala. Hala sa kam hala kata. Dhe të knaqen sirianët nga kufiri deri në gjatë rrugës. Deri në dorës. Ku i ngajçojnë këta apo shkojnë nga ndjenja? Ne kemi tani nga hata me çadë. Ja, sa. O vino ku pas ke gjet këtë dublimin kështu. Zgjidhje një se s'kuptova gjë nga ti. Zgjidhje një ta për këtë. لا شنت منك لحتى ما تسدوا له لا شرف حافظ على هدوء انا محافظ على هدوء بس حافظ على لك تعمل انك تقول عيب لك عيب عليك لا عيب عليك انك تقول عيب عليك عيب عليك ما تصدق ولا انه كذاب مين اعتبر بزوي موري برجيجن ده شيتي شيتو سكيمي تشا بويم ما شوم سي كاجر لا يا يا كثيم برا ده نو جون باساجيرانس ده ما بم او شيتو 5000 لك رشتي 5000 لك فاشا با جيتو ليكسا مير شيتي. Gjithsesi, një mënyrë për të ndihmuar njerëzit që ndihmojnë njerëz pavarësisht në kontraband, po tani kështu është kjo punë. Atëherë shikoj çuna, ty se në diçka tjetër. Po na thuaj. Realisht duhet ta vlerësoni kohën. Pra, sa do kohë t'ju japin, duhet ta vlerësoni. Për sa kohë mund të japësh ti për shkak? Sa kohë? Për shembull, ja kaloi minuta si pa kuptuar fare, ha, 45 ora, jemi live top Albanian Radio këtu në ndryshe me Visianin, Adin, Dizë vinin e shumë të tjerë. Edhe Salcano rapin dhe faleminderit që po na ndiqni, do jemi së bashku deri në orën 20:00 për anglisht folësit deri në orën 8 darkës. Sa miqet edhe këtë se të kuptojnë ata, po çfarë patjetër, nuk duhet. Është ashtu emigrantët sa. Ashtu janë shtuar, janë shtuar. A lot of immigrants here. Lot of immigrants. Tani zoti Pojana, ju keni një dokument tjetër për të. Po, është një letër që duhet të respektojmë. Kemi shoferin e dytë. Atë le të presim siglën. Momenti i letrës nga populli numër 2. Interpreton ai që interpretoi dhe të parën, i madhi Adi Pojana. Faleminderit shumë Adi. Faleminderit. S'dik nga dëruam. Faleminderit. Po si nuk do faleminderit të sipër komplet. Un kam regjistruar, vi janë regjistruar, ai ka montuar vini. Ti nuk do faleminderit. Mix Master e kemi çuqe e Bas Skënderit. I jesh e thash. O ça dileme, po ça dileme kanë kokë. Ja, do të vajt. Ska le. Çuna mirë mbroma. Mirë mbroma. A gushi ju shqetson? Gush ome? Ago, ome ago. Ome gush ome. Dhe për informacion, a gushi thot, jam nipi a gushit të filmin Njeri Me Top. A gushi, nipi a gushit të utima. Ha, gjitha gusha? Vërtet? U, italian? Wa. Qika italian, më? Jo, shqiptare, po. Ke ka co e suqesu, a gushi jo? A ja gushi ka ngell tu është martu, ka bëj edhe nipës. Me maton. Me maton. A e mato e ka martuar, dhe më. A gushi ka manu se shqiptare? Po. Brënda, mato, brënda. Fute prellën, mato. E ti si thosha, ti e mato, mato. Fute gjylën dhe mate, mato. Mato? I thoi një qmëndu i dalisht. Mato, si, si, se i mato. Mate mirë, mato. Nuk i thonë se i kaco? No, jo. Jo, jo, se i kaco është një organ që ka nevoj për vjaka. Sënë sikë. Edhe Agushi është pak delikat. Jo gjithmonë. Është pak romantik, e delikat. Agushi? Agushi mraf pika, ai mirë nënës. Prilli sapo ka hyr thot dhe si. Prilli se ka pa hyr, sapo ka hyr. Prilli sapo ka hyr dhe si thon aty llafi, kur hyn prilli, po. Hyn dhe maj. Pranvera. A hyn pranvera. Gushi. Irini qirjaku. Po
ju shkruaj pasi ndihem shumë i frymzuar nga kjo kohë fantastike plot diell që vetëm Shqipëria gjen. E vërtetë. Nuk ka si Shqipëria. E kemi këtë që e kemi. Këtë. Madje thuhet se dielli u shpik vetëm për Shqipërinë, por u desh ndërhyrja e NATO-s, domethënë e NATO-s, që dielli të shpërndante rrezet për vendet e tjera. Tjera. Ndërhyrja e NATO-s. Mos synte NATO. Mos synte NATO as ditë dielli. Vetëm ne këtu, vetëm ne diell. Unë të gjoj shpesot nga kasetofoni makinës, pasi unë jam gjithë kohës rrugëve me kamionin tim, me cilën shpërndaj në gjithë vëndë një ditë tru dhe një ditë tjetër dru. A. Tru dhe dru. Tru dhe dru? A. Me fjallë, një ditë punon për thërtore, një ditë për... për shërt... Sa që në to? Shartore, shame shartore. Sa që në to që prezin drut? Si. Shargjinj. Po ka një druvar, druvar. Pra, sa tru dhe dru. Tru dhe dru. Po. Interesant çik. Qartë. Ju shkruajta sot se dume ju thon se jam lodh shumë me kët punë dhe dume e lën. Kam 30 vjet rrugëve me kamion. Kaq? Ja. Lem of life. Por desha me u pyet juve një herë nëse ma sugjeroni si zgjidhje se më kanë thënë që ta aplikoj tek e Albania. I Albania. Për një profesion që më duk shumë interesant. Që është? Dhe bëhet fjalë për me fillu pun si turist. Si turist? Turist në Shqipëri? Pun. Pun. Shpun ju dhe si. Saj nuk e ti. Si thoni ju, si ju duket, është e losme si pun, qa pagese ka? Të isha një mendim nga ju. Po ne... Këto dit kanë fillu me ble edhe salam turist me kuptu si zanat. Ka bërë gjithë e letër. Ky shpundante dhe tru dhe dru. Agus, me këto tru do hash dru. Më falë, si nga ka marrë apo jet dru dhe s'ket tru. S'ket tru. Por nga ka marrë versi informacion që merr lek, po që e turist këtu. Po e di si zanate, po e harroj që turisti është tjetër gjë. Edhe hasallam turist që të ta kuptoj. Këtu e vjen suj aty, suj zot, zotris, po. Që vjen në mënyrë si të bosh lek Shqipëri, është bosh fëmijë. 400 me parin, 800 me dytin dhe kështu vazhdon. Kështu që merr sallamin, merr sallamin për dorë. Futën frigorifer, maj aty që ta kesh si turist që është. Edhe dru! E, shumë letra dopta këtë sezon. Këtë mundat. Që s'ky popull të shumë, që s'ky popull. Po ja, ti profesion në turizmin. Jam okej. O, t'ka bëjnë, shfaj ka adi popullin si e të letra. Shfaj ka adi qa letra si e dynjaja më zemrë. Shfaj ka adi më, shfaj ka adi në të rast. Hë, që po dhosh adi? Jo, ka që marova. Marova, për momentin. Marrum dhe ne, në fakt. Agushin dhe... Marrum dhe ne argumentin. Ne marroj energjit Agushin e ne i konsumoj fakt. Se më kujtoj një ka që bëj humor këta stupsat, të atë Kosovës, po. Edhe futej i thosht dhe, a ke tru? Si mërë s'kam i thaj. A ke tru mërë? Jo s'kam i thaj. Po unë i sof që të aty janë, jo më tha se përthyta a ke tru se unë s'kam qenë shkollë. S'kam pasi shkollë. A ka tru Agushi, apo... Po si s'ka dru Agushi? Tru apo dru? Gru! Si, s'do t'letëzosh më letra Agushër, sepse shkotësosh. Agushi s'pëndan tru dhe dru, dhe s'ka gru. Dhe s'ka cip. S'ka cip. Që në bën pytje turistësh. Jo turist, a mund punoj turist? Sa është pagesa dhe... Pishitar, dhe kam fillu poster vite me salam turist. What the fuck, man? Tu punu në durës, vlore, e thoni, shtriju, që e pun, ulodhëm shumë. Jam turist, jam po shkoj bëj pushime. Ore, për më fajnë, tani, kush mund t'i hapi rogën si turist këti? Kush shteti? Rama, sa i fletë kanë arë turista shumë, sa i kujtojnë, se gjithë turismi që ka arë, pra turisti kanë arë, sponsorizot nga Rama. Nga Rama. A, i Rama, gjithë ato i pagun Rama, dhe vinë këtu, i pagun biletat e Rama, gjithë këtu, ha? Vënë që ndrimë, ajde, ajde. Oficial, ne mbarojmë sezonin bashk, e fillojmë punë. Po vlla, po jo, mirë kjo, po mu habitem si del koha Ramës, shko paguaj faturën, ne paguaj faturën. Ka me Albania paguaj me kartë. Me Albania gjithë. I paguaj me Albania. Me kartë kredit. Jo, pyetja është kur punon turisti, po turisti kush është? Po. Kur punon turist, zemra, turisti është ai që të shef ty që je turist. U, shife, çeka i turist. Atëherë i bie që turisti kur shef turistin. I thot, ti më punje, jo, a pa të esë, që ke turist, unë jam turist. Ha salom, bro, ha salom. Ha salom e kjo që është pa pun, që është më pun, dhe më thëmë. A i pa pun, ha salom e në këti. E di ku që është e bukra me këto turistat, a, di dhe Sala, ku shef del në Tiran, dhe shef, është i rrugë shumë normale, s'ka zgjë dhe shef turistet e abitur, që të zerin foto dhe thumë me vete, dë vjen t'i dhullë, qajrin të filmumër, po këtu është... Po, pra, normal është kjo.
Po i shef të filmu, për shembull, rrugën ka dy pemë, rruga dhe dhe shumë vete. Kujtime janë këto, kujtime. Janë tatuizat e papun pra. Po pse ato kolonat e teatrit operas duken po atë atë janë bukra. Janë vetëm të kolonat. A bukra shumë. Super kolonë. Aty kanë pa ditur turistët unë. Ja, ke teatri operës dhe baletit. Po ajo lulja që ndodhet aty në krah. Ku ka se? Mbaj mend ti turist unë ishte mukë teatri operës dhe baletit dhe bënte fotografi vetëm balerinës që ditë. Balerina të femra. Aty ta akademia tu kap ato muret ato. Ato muret e bukura ato. Po ku kemë ku gjen? Ato vllai art, po zem. Po për ku që presidenca aty. Gjithsesi u mendoj që profesori më i mirë në Shqipëri është thjesht turist. Turist. Pun. Ça punë bën turist? Hajde pun, hajde. Ndërkohë vini do na përshëndesim me një këngë që ka të bëjë me kështu me turistët. Me turistë, jo me turistë, po me kështu argëtimin me këto qefet, me këto gjërat. Këngë, këngë qefi me fjalë. Këngë modern. Ja. Oh, Bon Jovi. John Bon Jovi apo Super Bon Jovi?